ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Fillimisht e falenderoj Allahun te bareke wa taala, krijuesin tonë dhe të gjithësisë, i cili na krijoi dhe na veçoi nga çdo krijesë tjetër dhe kërkoi nga ne që ta njohim dhe ta adhurojmë Allahun. Subhanallah. Alhamdulillah që jemi prej atyre të cilët e kemi kuptuar thirrjen e Allahut xhelleshanu ve xhelaluhu dhe jemi prej atyre të cilët e adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Dhe lusëm Allahun që të jemi prej atyre që adhurojnë ashtu që na ka urdhëruar Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbi të cilin dërgojmë salatet dhe selamet tona të sinqerta, i dërguar i fundit nga Allahu subhanahu wa taala për mbar njerëzimin dhe për të gjitha kohët e ditën e gjykimit. Gjithashtu salatet i dërgojmë edhe familjes së tij, shokëve të tij, të cilët i ndihmuan në përhapjen e fjalës la ilaha illa allah muhammedur rasulullah me punën e tyre të palodhshme dhe të sinqertë në punën e tyre. Erdhi Islami dhe në vendet tona dhe në tërë rrugën tokësore nuk ka vend ku nuk këndohet ezan e nuk falet namaz e nuk bihet selavati Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, duke ditur se daveti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka filluar në kohë të vështira dhe sot me neve është daveti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam haptazi dhe torturat që ju bënën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njëra si ata tentuan mushrikët që të ndalojnë pejgamberin islam nga daveti, dhe torturat që filluan jo veç ndaj Muhammedit por edhe ndaj muslimanve, ku do të shohum biidhnillah taala disa pika sonte me qëllim që të kënaqemi, të kuptojmë nga historia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo e tërë sot që sonte që ato dëgjohet është se numër një hybet nga njeriu, konkretisht nga besimtari, që të ketë sabër. Sepse ai i cili nuk ka sabër, nuk do të arrijë që të fikojë sukses ndonjëherë. Për ata, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëron të shokët e vet që të bëjnë sabër në torturat, fjalë fashëtheme që do të hasin ata në rrugën e Islamit. Për atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimin e davetit e ka bën nga një minber shumë i veçantë. Mund nga një minber ku edhe nana e Ismailit ka vrapuar për me gjetë një pikës ujë për birën e ti Ismailit alaihi wasallam, që ujë, kërkimi ujët është jeta, që nuk ka jetë pra pa ujë. Dhe fillimi i vrapimit Safa dhe Marwa, që quhet në gjuhën e Islamit sa'i, që çdo haxhi dhe ai mu'tamer që shkon me bë umre e ka obligative me bë 7 rrotullime mes dy në dy kodrave Safas dhe Marwas, ku nga të cilat kodrinat vogla ka shumë shenja të mira për besimtarët, jo që ne i adhurojmë ato. Për Allah Gjelluala në përmen, lidhe me këtë dy kodra, thët, inë Safa wal Marwa min sha'airillah. Vërtet, Safaja dhe Marwaja jenë shenja për shenja të Zotit. Fa men haqjë lbejte e ujë të mëra, fa la gjunaha alehi e jetëtau vëhe bihime. Kush bën haqjë, ose bën umre, nuk e ka gjunah me bot të vahë mes të në dy kodrave. Kjo është ibadetës. Ibadet do të thotë çka çdo gjë që urdhon Allahu lejon dhe pejgamberi sa na ka mësuar dhe me vepru. Në ibadet çdo veprim është haram. Mos harroni këtë ndëruar vëllezër. Në ibadet esenca është harami. Kurse në çështje të tjera esenca është halali. Kur vjen puna te ibadeti, numër një shkandales. Përveç aty në gjërat që i ka lejuar Allahu me Kur'an dhe pejgamberi me hadith. Kurse të qështet tjera, numër një në sens është lejimi. Përveç atyre gjërave që ndaluhet, ngishta, si nga ushqimet, nga bijet dhe disa veprimet cilët i kemi ndaluara. Kjo është regula që është do të me majtë men muslimat. Dhe tash, kur jemi të veprimi, apo të saj, saj është vepër, me të cilën është adhurim.
Dhe dash Allahu Gjelluala ka pru Kur'an, ajet Kur'anit, me të cilin dëshiron me ju të regu njerëzve se levizja me së ty në dy kodrave, tavafi me së ty në dy kodrave, është prej Zotit. La gjunah, s'ka gjunah. A i cili bën haqë dhe umre për më usilë ty në dy kodrave, kurse të tjerët nuk kanë drejtë të silën rëtë ty në kodrave, porveç ata të cilë shkojnë me njetë haqët dhe të njetë të umres. Për ata, ndërruar lëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u urdhëruar nga Allahu xhallashanu ve xhallaluhu fa andhir ashiratuka al-aqrabin thirrit afmit tu aqraballahun ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirri dhe i tu boj kurishitet bani ka'b në fis tjetër edhe filloi për t'i fol pejgamberi alaihi wasallam dëgjoni disa fjalë prej thirrjeve direkte pasi që u dha mesazhin. I tha pejgamberi alayhis salam, ya ma'shar quraysh, anqidhu anfusakum min al-'adhab, min an-nar. O paria e qureshëve, shpëtoni vetveten e juaj nga zjermi. Kjo është sa thjesht pejgamberi alayhis salam, nuk ka po davet pejgamberi alayhis salam filozofik. Në atë kuptimi me fol e mësme kuptu çka po thot. Po direkt ka fol pejgamberi alayhis salam. Por ata pejgamberi alayhi salam për neva është shembull në jetën e Davidit. Se cili edhe nga xhallahat, edhe nga muslimanët, që rrok thjeshtësinë, modestinë në Davet, kam i dhënë Allahu bereqet, se kështu kom pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç se ai ka qenë, fjalët e tina ka qenë të urta. Ha. Kurse të gjitha ata të cilët futen filozofi, mundohen me kallzu art gjatë të shprehurit të dinit Allahu azza wa jall, pa kanë me pas bereqet për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë folu atyne bas logjikës ata që e kanë. Jo që dëshiron për me nëqmu dikën islami, po dëshiron nga athjeshta se ai cili është ngritur me intelekt, është intelektual edhe ai ka qenë dikur jo intelektual. Edhe tash duhet me gjetë mesi, ku e kupton edhe intelektual edhe ai që nuk është intelektual, sepse të Zotit xhelaluara të dy janë barabartë. Të dytë janë barabar, si ai që din, si ai që nuk din. Te Allahu xhallashanu krijesa tina dhe Allahu dëshiron me kërkua ta mi këtë largue. Për gazi armi xhanamit. Ya ma'shar quraysh, anqidhu anfusakum min an-nar o paria ma quraishit me o quraishit. Shpëtoni vetveten e juaj nga zjarri. Çka po thotë pejgamberi son? Nuk ju thot që bie du këto ata, po çka ju shpëtoni vetveten e juaj nga zjarri? Ja mashar bëni Kaab, një fis tjetër. O paria e bëni Kaabit. Anëkidhu anëfusa ku minë nërë, një i tëtë fjallë. Edhe ju shpëtën e vetë vetën e juen nga zjarë. Nuk pëtë zjarë gjenemit. Sa ta nuk din që a gjenemit. E asë nuk e din që a gjeneti. Po pëtë zjarëmin e din tonë që ka është. Që që farë uslubi ka përdor pejgamberin e sëramë. Pej zjarëmin unë. Pej denimi madhë. Ruju zjermit. Ma ndaj thot pejgamberi alayhis salam, ja Fatime bint Muhammed, o i Fatime e bija Muhammedit, që i kësë vetë për i drejtohet, që i prezhejnë të kënë që i ka vetë o dole afer babës, dhe i ka ko pejgamberi sëmë për dore. Dhe që i ka vetë ka qene vogërnet, sa e kuptën thirjen. Dhe i ka thonë, ja Fatime bint Muhammed, anqidhi i nefsike minë nërë, shpëtu vetë vehtën tonë e bija janë për zjermit. La ilaha illallah fa inni wallahi la amliku lakum min allahi shay'a sepasha zotin kjo ka thon modesin e pejgamberit alayhi salam dhe tregon sinqeritetin qe u aje plotësisht pasha zotit thot pejgamberi alayhi salam nuk kam kur çfarë mundësie qe ti shpëtoj juve te zoti kur çfarë mundësie s'ka qe unë të shpëtoj juve se cela shpëton vetveten e vet ila an lakum rahiman. Përvecë se unë e për juve jëmë i afërt, akraballëm i juve, dhe do të sprovohëm, që do sprovohën edhe ju, njeri, si ju. Kër i ndëgjuhën këtë thire të sinqertë pejgamberi, sallallahu aleyhi ve sellem, filluhen më qeshë dhe më talë me Muhammedin, sallallahu aleyhi ve sellem. Ta shëtu të ndërruhe dhe zërë, do të shohim se sa Allahu gjellewala e ka pejgamberi, e mësoj pejgamberin aleyhi sallam, sepse njeri u jo gjithë herë me sinceritetin e tina ka me arrit me kur sukses,
sepse i ka të kundërt. Por Allahu Gjelluala këti njeriu të sinqertit cili i ka një zemër të plastë, të pastë, dhe dëshiron që se cilin për tyre të shëhë nga rruga e gjenit, lërgon nga rruga e shejtonit dhe rruga e djallit të mallkuar dhe zjarit, e shëhë se këtë tash ka me dhonë maksimumin, si kur e ka dhonë maksimumin dhe Allah i ka thonë, inne ke la tehdi men ahbebte, o lakin Allah i ehdi men jesha, o Muhammed, diske me mujtë me uzu ka ndonë ti, po këndon Allah i auzëm. E jo tash me përcila manetin. Fazda bima tu atharu, tu umaru, wa arid anil mushrikin. Stopo, nalu, dhe ec, bos asoj që ka urdhruhë është ti, do të es kanaleve të urdhrit Zotit që Allah t'ju turnan, mos din nga këj binar, dhe që ka thët, wa arid anil mushrikin, dhe kundrështoj gjdo herë, mushrikin, apo ateisat, apo ata cilët e adhurojnë, adhurojnë idhuj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, filloj Daveti. Daveti, i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse 3 vjet e plopara ishte mshiftazi, tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillon hoptazi, por vetëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ky del hoptaz. Dhe ka garancion dhe thirrje nga Allahu që më don hoptaz, kurse muslimanët të cilët e pranuan Islamin, falshën u të bëshin mshiftazi. Ende u knaqshin muslimanët. Dhe edhe sa i Allahu Gjellewala, kuptonet dhe rrë, lëzër. Por hodët pejgamerit a.s. që pejgamerit sëmë ka bo do të shumëta, do të kishtë uzu Allah këtë njerëzimin, po kjo është urtësi. Pej urtësive 23 vjetë pëllot Allahu zbrit Kur'an. E Kur'an i ka zbrit për një herën qilën e cojë dunjoje. Nuk ka pos të risi ma prej qilë, prej Allahu të ala, te qilë i kësojë dunjoje në Kur'an asë gjë. Allahu e ka ditë se si ka me etë për 23 vjetë, për i ula dhe kush ka me konë kundër, e kush ka me konë besimtar, e kush përse cilin gjarje që ka me ndodhin gjarje, një njeri ju që ka me zbrit Allahu pjesë kuranore. Kjo është një mërkulli e madhe, një mërkulli e madhe, a i cili ka besimin, duhet të besajni që të tilë, sepse Allahu Gjellewala e ka zbrit Kuranin për njëherë. Dhe nga qilë dhe të një ose pejgamberi sëram e ka zbrit për 23 vjetë nga dandan, a jetë pjesë, Gjibrili a.s. me urdhën e Allahu subhanahu wa ta'ala në përmes vahjit. Dhe kur filluan mushrikët, për me pasi pejgamberi nuk pahjek dorë, Muhammedi s.a.s. nuk pahjek dorë nga daveti tina, i shkuan të Ebu Talibi dhe i thanë. U Ebu Talibi? Ebu Talibi është baba i Aliut. Migja pejgamberi s.a.s. migja imanë, i cili u kujdes për Muhammedi a.s. pasi që ja kishtë lënë në amanet kush, Abdul Muttalibi, shejbja, pra, baba i vetë, babgjyshi Muhammed a.s. duke ditë se kjo është i jetim dhe e dhe Ebu Talibit. Ebu Talibit i kishte hollët e veta që i kishte fmi shumë dhe ishte i varfën, por kishte zotësi dhe i kishon të fjala, Allahu Gjellu ala asen në këtë dunjo nuk le rasisht dhe Ebu Talibit ju ba një mundësi që Vëzrit e ti dhe migjë edhe Muhammed a.s. mi amort i sën gafmit me alesuët, si në veshbathje, ashtu dhe në ushqim, për me i rrit, fmit e ti cërët kështë e kalablak, pe t'yune ishte Gjaferi, Hazreti Alia, Hazreti Gjaferi, këta që jenë matë njoftërit, të cilët Ebu Talibi, pa të fatën që i bëbirit i nari u më rrit në shtëpinë e Muhammed s.a.s. Ebu Talibi, po ndë balafaquhet me problemin e Muhammedi sallallahu, duke ditë se Ebu Talibi u kujdes për të, për rritën e tina, për zhvillimin e tina, u kujdes për të, ka hongër buk në dorën e ti, dhe ta shkujnë të Ebu Talibi dhe Ebu Talibi me butësin e tina, subhanallah, për ata ka thonë edhe ulemaja, për njerëzve që i mësë shumë të i kanë dimu Muhammedi të lehisën në periudën me kasi, deri sa ka vdekë njeri, ka qenë Ebu Talibi, sepse vetë ftyra e tina, veçenje e ti njerëzore që Allahu ja ka dhonë, ka qëtë i budë dhe ka ditë mu ballafaque me njerëz kërë është ku mënyrë agresive, që me Ebu Talibin, një njëherë, po më shumë se njëherë ka posë ballafaqime, dhe njësa është dëtëru të pejgamerë e sëra më shku me thonë, o djali vlatim, hisë dorë nga kjo sepse në u kanë kërsnue kërë i shqitet edhe fise tjera. Ku pejgamerë e sëllallahu alaihi wasallam betohë dhe thëtë si kur ma vendës një dilë në krahën e djath, e honën e majtë, une nuk do të hek dorë nga kjo mision që Allah nuk e gërku me të. Kur e shë Ebu Talibi prozësin dhe vendëshmërin e tina, e thëtë vazhdo, birim, vazhdo, se mu do të kishë më rapa. Mu do të kishë më rapa.
Kjo e ka bë Ebu Talibin që mi dhonë kurajo pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem. Mandej, kure i qetët, e kishe një halë. E halë i tyne ishte, qështi pengoj